Në sistemin arsimor, në fakt, përpjekjet kanë filluar që herët, që në vitin në 2012, për të punuar drejt arsimit gjithëpërfshirës, ai që është më i miri i mundshëm për personat me aftësi kufizuara. Dhe normalisht që hapat janë kryer, janë bërë, por jo në ato nivele që pritet. Pra, çdo fëmijë me sindromën Down do duhet që të ketë, duke filluar që në kopshti, një mësues ndihmës. Edhe në shkollë do duhet ta ketë. Sa është në kopë, është një mësues ndihmës që duhet ta ketë. Praktikisht do duhet të jetë në çdo institucion. Kopë është duhet të bazë, flavja të jetë, po kur do të jetë? Ky është një përgjigje që nuk e kthejmë dot. Ne kemi bërë mjaftueshëm përpjekje si organizat për të lobuar për rritjen në numrit të mësuesve ndihmës në fakt në shkolla. Dhe sipas statistikave të ministrisë, ky numër ndër vite ka nisur të rritet, por ne e dim nga nevojat e komunitetit që përfaqësojmë që është një numër i pamjaftueshëm. Pra, nga fëmijët që ndjekin qendrën tonë, që ndjekin sistemin arsimor, kohë për shkollë, e dim që prania e mësuesit ndihmës në shkollë nuk është aq sa që janë nevojat e atij fëmija. Gjithashtu një tjetër vështirësi me sistemin arsimor është aksesueshmëria. Ne të mos shohim vetëm Tiranën, shohim edhe qytetet e tjera, apo edhe ato fëmijë të cilët jetojnë në fshatra, pra, duke nisur nga aksesi fizik në shkollë, pra sa e aksesueshme shkolla nga fëmija dhe çdo hapësirë e shkollës në fakt, dhe aksesi në informacion, që është po aq e rëndësishëm. Ekziston një gjuhë që konsiderohet si easy to read, që çdo informacion duhet reduktuar apo duhet përmirësuar për të sjellë në një gjuhë të kuptueshme për personat me aftësi kufizuar intelektuale. Dhe ne si vend jemi shumë mbrapa me këtë lloj përqasje. Përgjithsisht për shembull tekstet mësimore janë goxha të ngarkuara. Dhe e mira është që të ketë dhe një përshtatje të kurrikulave për fëmijët me aftësi kufizuar brenda shkollave gjithëpërfshirëse. Prandaj sistemi arsimor, le të themi, është shumë kompleks në tërësi. Por edhe brenda shkollës apo institucioneve arsimore nuk janë të gjithë shërbimet e nevojshme. Po të shohim praktikat mira jashtë vendit për shembull, brenda institucioneve ofrohen edhe shërbime terapeutike, ku fëmia merr çdo gjë aty dhe